Shiku të ndëruar, jemi rikthyer në studio sonë dhe do të vlasim për fitnesin. E kush më mirë do të na flasë për këtë temë është Genze Qiraj, trajner i fitnesit. Mirë ala Gene dhe mirë së vene. Gene, jeni trajner i fitnesit, po më interesan ku e merë tëtë këtë motiv që të ushtras. Po, i ushtrajt të tjere. Kom fillu dikun para 25 vjetë ashtu me ushtru, tash nuk ka bove që rutim, edhe nuk mu i menajt pa fitnes. Nuk mu i menajt. E the para sa vite keni filluar, po kush të ka shtu i më merë me këtë sport? Pa në atë kohë kanë qenë shumë pak, kom pa njerës që ndokë mirë, ka qenë një trener jam se shpeshe për meni, është Fadil Kunushevci, e kom pa me një trupë mirë dhe kom shku hapa aftina, se kom lanë asë një ditë mu. Si është një ditë e jutja që të mirë është me fitness? Po ku shkuam me njësë, në zakonisht që në nora 6, kur është koha e mirë, shkoj me bicikl në gërmi, bëj dikon komplet gërmin, mas ne i këthena, i kom klientat që i ushtrej, nëse dikush prej ty në mungën, në qatore shpizaj dhe ushtrej për veti. Ushtë, i përmene njerës, ka dhe pityra publike, po me kë ushtëra më me qepë? Kushtë ti përmbajt regullave të uja? Për regullave i kom shumë, tash, jenë shumë klienta, ndërshëta mi përmene me amën, po kove të fundit, mendoj që njerës që nuk kanë mungu, ka qenë Agnesa Vutaj, Ana Kabashi, që jenë matë sakt, edhe jenë në kokë kështë. Zakonisht vinë para meje, ose vinë 10 minuta për para më presin, dheri sa unë ta kryjë. A veç këtë kohë po vina edhe ma herë, sepse ta shumë vera ki, dëshëroj me bu një troftë mirë. Ata i përmena këtë dyja që nuk kanë mungu ka të krejt vitin, dhe më thonë një konë prej matë saktave. E kondërta? Kondërta, asë kësha, se di, ndoshta unë e kanë herë mungu e ma shumë. Okej, tani, cëla ku është mësë mire për të ushtruar? Jo, nuk e kam fjallën për kërstin, pasaj do të vlasim për kërstin, por a për mëngjez, a për mbërëmja, por ku? Për varet, njeri për me bo një trening të mirë, ose për muni mirë dhe me pas efekt treningu, duhet 2 orë para se marrë në trening me hunger book. Do më thonë më ushqy, varet, qka merë, mundet me morë në i shake, për pa tjetër duhet me konsumu di qka për me mujtë me argjuatë. Unë nuk isha me caktu, është mëngjesi apo mbrëmja. Vetëm 2 orë, para se me bo trening, duhet pa tjetër mushi, pa tjetër. Stinët? Ta është stina verës është, a dalojnë ushtrimet stinën e verës ma të dimet? Unë mendoj kjo ka qenë për para, kur na nuk kemi pas klimatizim, ose nuk kemi mujt me aeros fitnessin edhe verës ka qenë shumë afshtirë me ushtrun fitness, edhe nëse nuk ka aerë, është shumë problem më shumë, për tash nuk dalon, tash i kemi krejt, unë mendoj që është e njejt ako, nëse dikush dhe me hu pesh, është ma mirë me ushtru verës. Të vetë nuk ka dalema dhe ushtrime që i bënë gjatë dimrët edhe gjatë verës? Jo, unë e kom dëgju prej shumë kolegëve të mi ose ato që bëhen ndamje, unë nuk isha me thonë, nëse e ki një temperaturë konstante që duhet me konë, si verë, si dimën duhet me konë 20 gradë më rrëna në fitness, nëse e kemë ma temperaturë është e njejta. Dikush që dërë me shtu kilogram, verës, okej, mundet me konë 4 herë një avët me ushtru, po prapë ushtrimet jenë të njejta. I përmene 4 herë një avë, po zakonin sa është e preferuar të ushtruaj gjatë javës? 6. 5 dhe rinë 6 herë. Nga një orë është të tamën. Muj me bo për shemull të hanën, të martën, të mërkurën me bo kardio, ose pushim, edhe me vazhdu prapë, dilën pushim. Po pa tjetër duhet mu bo trening 5 dhe rinë 6 herë një avë. Nuk ka lidhe a ushtroni këtë gjatë, a ka fillu tash, dhe shkojnë ushtrimet ma të leta. Për njerë që ushtrojmë si onë, ose që merën një kohë ma të gjatë, ata nuk e kam problem me ushtru gjitha ditë nga një orë, për njerë që kanë fillu tash, po prapë 5 njavë duhet me ushtru. Përmenën që ushtroni shumë njerës të një orë, po diçka interesante nga ta ndo një gjë për të qeshur apo, që të kam betu në kukë? Po ka shumë. Ka që binë, për shumë të një qka po ushtrejt, po Marok shpinë. Nuk është e njejta, po. Më përgjësi, tash, unë këmë thonë dhe në shumë emisione tjera që njerës tonë një në vedisun së për, bedin sakë qka po dojmë. Edhe për ne trenerat është ma e fështirë tash me punu. Kjo ka o bëhe si trend, po unë menoj që fitness është pjesë e jetës. Na tashim i bëhe shumë trenera, ushtrojmë shumë njerës, po shumë do më thonë të kush ushtrojnë edhe sësa ushtrojnë, aj njeri ose qka ka kalu që aj trener që me morë. Unë kisha me dalë jashtë asaj që më pyte ti, që i preferoj krejt ose ju thamë krejt dhe ju lutëm, mos merë një sende që nuk janë të lejume mushit në banatore. Aja është sene mas shumë të që neve, kove të mundit nga ka dëmtu rinin tonë. Po ndëgjaj që ka djemë ose vajza që ushtrojnë që një muj, dy muj, e kanë bo një trupë që është probleme në po për 4 vjetë, ato janë sande që nuk janë të lejume, edhe kur do ka me pasë shumë probleme. Ka probleme me mëlqi, ka probleme me sterilitet, ka probleme me nyje, ka probleme me ndorë, gjithë shka është sande majke që kove të fundit, ndoshta të na nuk po muj për cilët, prej institucioneve tona, aqë shumë fitnesset, po në për fitnesset është të bo një nësant që nuk ka ndodhë për para të na.
taman janë të mërë sene që nuk duhet më mërë për sportista tonë. Një pjesë e ndihshme është edhe pjesa barkut. Sa është e preferuar të ushtruar? Unë kam dëgjuar ndoshta dy herë në javë me ushtru barkun, nuk është një çdo ditë me ushtru. Po di, një trener i mirë mundet më ta nxjerr barkun edhe gjatë ushtrimeve. Ti nëse bën për shembull kamp, ke bok squat, 5x20, e ke bën një trening shumë të fortë, barkun kisha më thonë një herë në javë ose çështuat e trenerat më të njohur që janë botë barkun nuk ushtrojnë asnjëherë. E bën i kardio të mirë edhe nëse e bën i trening të mirë me pauzë shumë të vogël. Do të thonë tipa tjetër e ki barkun. Po prap mundet me bën një herë në javë. Po jo shumë gjatë. Për arsye se edhe barku është muskul i trupit, që nuk guxon më ushtru për çdo ditë. Unë kam paqë bën çdo ditë, bën ka 15-20 minuta bark o shumë. Para të vetë. Atëherë nuk mujmë formuesit, atëherë shkon te devijimi i barkut, nëse kemi paqë është vendosen vendosja kockave të disa sportista që i kanë një poshtë, një nalt, aty është problemi. Unë mendoj që me qenë një trajner i mirë, duhet me konë një artist, ta mund që është shenë, ose një piktur, që ashtu me punohë dhe një person. Kardio do me thonë është pa tjetër. Pa kardio duhet me bo pa tjetër, na vynë është. I shra disa që bëjnë qdo ditë kardio, bëjnë disa minuta, pasaj fillojnë... E mira është me bo një 12 minutë shpara treningut, mas ne me fillu me ushtrime, cila shkon njerë vëshkon zemja, mas ne i bëjnë treningun, edhe prap me vazhdu një kardio 12 minuta mas që kryet krejt treningun. Do me thonë kardio 12 minuta, po ashtu edhe një ditë të pilot kardio? Një ditë duhet pa tjetër me pas kardio. Kjo është qarkullimi gjakut, në vynë, është... Mas pare është netë, nëse e kemë një kondicion të mirë, në edhe një e mirë. Po ashtu, a është e lejushme të ushtuajmë një ditë bark dhe këmbë? Jo, nuk jo, e, bravo, kjo është... Pyte shumë e mirë, ndoshta njerës që ushtrojnë me po, vitës, ma kam bo këtë pytje. Kjo këtë, kamë dhe barkë nuk shkojnë. Zakonisht nuk ushtrojnë, për arsysh të efek i shtru pjesën, po pjesë a kamëve është tuja dikun 60% e trupit. Ati nëse kjo ushtru kamë të mirë, nuk i letë, si e të venë mo për barkë. Edhe ti, faktikisht, fokusin e ki qu dikun tjetër mbrapa, ose dhe bicepsi kamës, ose kuatriceps edhe mas ne e gjumë krejt që atë mund e kalon barkë. Ose me thonë ma tjeshtë kësha me thonë që nuk tjetë forë që mo me bo, nëse te gjë ushu kam të mirë, nuk është problem e bo barë. Një pjesë tjetër është jenë proteinat. Shumë nuk pajtojnë, disa thojnë është e mirë me marë, disa jo. Çdo njeri që ushtran, na duhet proteina, për arsye ne na nuk mujë më ushqy mirë, ose nuk mujë me hangër, mas treningu të mush me hangër të dy bifteka. Edhe një shejki mirë është pa tjetër. Proteinat janë pa tjetër do mëzdoshme për çdo sportist. Pa tjetër duhet. Prej moshës 14 vjeqare, dheri sa të mundet migrafit nesit duhet pa tjetër. Cëllat i preferante? Nuk e kam fjallën për këtu ushqime, qëtët po këtu lëngje, ta që i përzin këtu sene. Barët që ka dojnë, nëse dojmë e shtu në mas, mjerën proteina që jenë vetë dhe dedikume për mas. Nëse dojmë për shumë e majt një fit body, taman, jenë whey proteinat. Nuk isha me thonë me firmë, për arsye se asë njona për firma nuk është e edhe dhe zdashta me edhe dikuj, po whey proteina është për me majt një mas të mirë, ose me fitu një muskull të pasër. Por nëse dikush dan me shtu kilogram, mundet me morë masën, ka shumë lojët masës, ose unë ju kësha me thonë multivitaminat cilat janë që mu erën barnatore, ose që janë dedikume taman për fitness, ato mujnë mi morë pa problem. Ata do të flasin tash për ushtrime, si ushtrohet, të regane që ushtrohet hanën, martën, kështu me rënë. Po zakonisht varet prej klienta që shë janë të formum. Unë kisha me thonë që të unën, unë e filloj të hanën me ushu kam, të nesërë me në bojmë gjaks. Vesh të hanën, vesh... Hanën vetëm kam. Vetëm kam, ushën të ikon derin të të ushtrime, martën filloj me gjaks, mërkurën e bojmë kardio, të taman me pushu prej kamë dhe prej gjoksit, filloj me shpime, mas ne i bojmë krat, duhet edhe shkojmë të nda pjesë me pjesë. Po pa tjetër duhet të munda. Zakonisht të njerës që dojnë me fillu një trupë matë mirë, ose ka me mua në pjesë në gardë, nuk i përzim shumë shqipë. E kur kem kam, kem kam, kur kem duhet, i kojmë vetëm duhet. Të njerës që dojnë më dopsu, unë punoj ma shumë crossfit me ta. Punoj pa pesha, dhe më thonë një orë, mu i me thonë gjatë një orë, i kem krejt 7 minuta pauzë. Që the nuk duhet të përzien ushtrimet, si bëjmë pra ushtrimet tjera? Po, kom dëgju shumë, nëse kjo është, do më thonë, qëfar trupi ka njëri. Nuk mujmë kur mi dediku pushtrimit, për shumë, ndosha, ndryshe do të më ushtru me mu, ndryshe do të më ushtru me ty, ndryshe me dikon tjetër. Po, zakonisht e njerë që janë manë mosh, ose që dojmë e mërini me hu pesh, unë e punoj me ta crossfit. Se, a ka qenë më ndryshe më herët, apo këtë ushtrime? Po, për para kena ushtru, e ta kreti kënë ditë që të hanën bëjmë gjëks. Po, e që ashtë të hanën gjëks, martën për shemë biceps, triceps, për shemë tajtën, ose një ditë shpi, një ditë kratë. Ndoshta rjetët sociale, ose Instagrami, edhe këto nga kanë dimu edhe neve si trajnera shumë, ose kurset të ndryshme,
edhe jemi pak më mirë në trening. Unë menoj që si për para që kemi bo një dhe gjëks, mas ne ime një herë dur, do më thonë, a krejtë gjoksin e kemi shtimi e dur, dur të nesin dhe kemi pas të lata. Edhe trupit i duhet dikon 7-2 orë me pushu. Pa morë parasysh sa të përgatit jem, për me pas një efekt i duhet një pauzë. Do më thonë, nuk ka nevoj me ushu gjëks me një herë njësër dur. Nuk e preparon? Jo, unë jo. Ta në herët ju mënu mi ikë pjesëve trupit, për shumë kemi bo kam, mas ne kemi bo gjëks që nuk ka të bëj kur gjatë për bashkët, e kemi lidhë të mërkurën me kardio. Tani mas ne kemi fillu me bo shpinën ose durët, cilën vjen më lehtë, ose cilën njeri ka nevojnë më shumë. Te shqiptarë, pjesa me preferuar gjuksi me bo, unë i shumë shumë fitness, kërë ushtojnë do njerë, 2 ose 3 janë jo të ushtojnë gjuksi. Kjo a gabimi maj madhë, për arsysi se muskulit të thashtë të merët, një muskulit vynë pushim, përsho shumë mirë edhe pak më karame, dikon me bisedu kështu në emisione, që është maj përgadit se ti, bravo. Të shumë se, nështë ta ka dhe pi trenera automi që më s'hen zanotëna. Se në nërë punë. No, kjo është shumë, gjoks nuk banë. Munët me bëhet dikush që i ka pjesë të trupit, për shumë, varet krejt të genetika. Nëse dikush është pak maj dopt, munët javën e parë, unë i kësha preferu me bëhet gjoks njëherë, javën e dytë, dyherë, gjoks me bëhet për shumë me lidhë të hanë të ajte, munët me lidhë. Po jo shumë ushtrime, jo ma shumë se 4 ushtrime. E mas në javën e tretë prapë me fillu njëherë, do më thonë, gjithë dytë në javë me fillu dy, po jo shumë ushtrime edhe, falemderit shumë se ma kja mundësin me full, pak ma shumë për fitness. I kësha lutë krejtë që mos qojnë pesha të rona. Nuk do më thonë, nuk është sasia, në fitness është cilësia. Edhe në bodybuilding, edhe njerës që morin pjesë, përveç aty në pesh ngritje, nuk qojnë ma randë. Për asysë të dëmtimi muskve, ndështë a unë e këto petëm për përvoje se mas një kohë shumë gjatë, që vetë ku më shtrua dhe ku më qurë peshat mbaja, tash peshat të dhimja njëjeve, duhet me përdorë loj-loj hapa për me kalu dhimbit. Nuk ka nevoj, nëse mune dikush me bo 5x20 ose 5x15 bench press, nuk ka nevoj për mishti 100 kg, letë e bën me 60 e ka efektin e njëjë. Vetëm letë e bën taman fokus nga dalë, s'ka nevoj me ndimu shumë kush, taman letë e bën dhe shkon fokus shumë nga dalë, e ka efektin e njëjë. A të desha të dalë, shumë i një shumë shokë edhe tjerë që qojnë pesha shumë të rona, për i ma kapë ma letë. Njetën ku, për shumë dhe nëse një indimaj, e u shëj edhe bicepsin për vete. Që kjo është ajo se faktikisht na pevjedhën vetë vetën. Unë thashtë edhe një herë, për thamë, falimderit shumë që me epe të amon me zgjatë, se së më këmë pasë mund si i marët, mësë qojnë pesha, nuk është të tonë me nëse dikush të andimon. Ose, ma mirë është me quë një 60 kg, ose 50 kg, 12 herë, se sa një 102 herë. Ose nuk e bën mirë. Të devijimi i muskujve, të lëndimet, kjo vjen mas shumë të i peshës madhe. Ose le ta bojnë një nxemje shumë të mirë, unë i kësha përru krejt për kur ushtrojnë, përveç barkut, edhe kardios me vendos rrypin, edhe le të konsultohen me njerës që janë fitness, me njerës që janë instruktora, nuk kësha me tonë krejt trajnera, se na imi bo shumë trajnera. Për me ak, zanoti jonë ka njës medal ma shumë sa që duhet, i ma shumë imi bo trajnera se sa klienta, po le të konsultohen me ta dhe pa tjetër le ta vendosin rrypin. Rrypin nuk pengon nëse bën kra, nëse bën gjaks, nëse bën kom, nëse bën shpinë. Përveç barkut edhe kardios, rrypi pa tjetër le të vendosit. Është ndoshta një dhe ma të lirë, ma mirë është me morë një rrëp të mirë, se sa më dokë bukur ose me vesh një majicë me mbledi shka nga ma kvalitet. Se majica nuk ushtron rrypit një vanë shumë. Kur vinë për shembull klientat të këti, ti ju shikon një herë trupin, pas të e vendosni cëllat pesha të ushtrojnë apo si shumë? Ka një herë nuk është krejt të trupi, se mundet me përkani një person që o morë shumë e sport, dhe shta të shka u pështu një pesh, pa ajo është, aj mundet me ushtru me mu. Unë zakonisht mujë me thonë, javën e parë e kem loj prove, ku e bojmë kardio, i bojmë njësa ushtrime bashkë, i përzrim, komplet treningjëm, edhe mas ne e vendosim. Unë për thëmë, të na ka nënat vjetra që jenë dikun 65 vjetë që aja e bërë një orë kardio pa problem. Kjo është pa besushme, edhe janë motiv, ma herët ma bërë një motivin. Mi motivit zakonisht e morën prej klientav, që kur është një 65 vjeqare, bërë kardio një orë, pëse mësë me ushtruar? Aja në përmerë janë motiv, sa shumë të ndimojnë, të na herët të thojnë, brave, sa mirë pjo një manë, sa mirë po nina, sot s'kom pritu më ardhë, kjo është motivi, menaj që unë këm pas fatë në klienta, klientat janë ata që na majnë edhe. Të ndalim pak të ushtrimet, sa seria duhet të ushtruhen, si duhet? Pra përvarna është të genetika e ato, po 4x12 është okej. Zdo... Zdo ushtrim për shumë nëse ushtrojmë gjoks, për se cilë të ushtrojmë bench pressi, incline, ato që ekipë, se cilën letë bëhet 4x12. A është në regullë, sepse unë i dëgjej, nëse janë 4 ushtrime, të shku ma poshtë e ma poshtë, 12, 10, 10... Kjeta qenë ma moti.
Më më thonë nashtë një kohë... Pi të gjejkot e fundit? Jo. Unë e shote njerës që ushtrojnë matë shumë të se njerës që kanë mërija dhe jetojnë prej këti sportit. Krejtë e bojnë 4-4-12 të shkojnë me peshat njëta. E bojnë zemjet mirë edhe për shumë të gjokësin e krynë me 60 kg. E krynë derin fund. I bojnë 4-4-12 me njëta të pesha. Nëse dojnë me formu një trup ku të se cili sen është i njëjtë. Nëse na shkojnë ato 12-6-8, varet kur dojnë më shumë gara, dojnë më dohë ma mirë, varet që ka morim stimulusë ose diqka që më nalhek i ndyra dhe jamore ose me bo, po nëse shkojnë 4-4-12 me njëjtën pesh, trupit ta në herë ka më konë proporcion të mirë. Atere, për gjëks, sa është e preferuar, sa është i me duhet bëjnë? 5. 5. Si shatë disa i bojnë këtet? Po, nuk e di, po nëse... 5. Me 5 ushtrime, 4-5 ushtrime janë okej. Nëse mendoj që për 45 minuta, trupi nuk lejan ma shumë, nuk merë ma shumë. Dhe më thonë, nëse që saj gotë, na mujmë ja qitë 5 litra, po kjo e në zanë qëto. Nuk zanë ma shumë. Edhe trupi e ka atë limitin e vetë, sa pranan. Nuk mundet një muskull, ato që vjenë të proteina, që vjenë të sene tjera. Nëse përdorim sene ose stimulus, na mujmë i bëllë 12. Po ma vonë ka me qenë keqë. Ushtrimi 4-12 është... Ushtrime tjera, pjesë tjera të trupit përveç këmbëve që the 8? Dhe koma jenë 8 është mirë se dhe të mundesh me ndaj qdo muskuj. Koma është dikun 60% e trupit edhe ka disa persona që jenë faktikisht të kompjen ma gjatë. Koma është gjithë qka. E ze bojnë ju, sidomos të në moshuj, pa tjetër duhet me ushtru kom. Nuk ka me ikë dhe. Nëse dojnë me rritë gjoksin, nëse dojnë me rritë shpinën, nëse dojnë me fitu muskuj, neve na duhet pa tjetër me ushtru kom, para që se prej pjesës poshtë neve na vjen edhe stroli. Aja është, kam të mujë i bëdhe në 8 ushtrime, dhe më thonë, po në to tjera nuk isha të mbërë 1-4 ose 5 ushtrime, qka do që bëtë ma shumë është e pepër. Nuk mujë me najtë ma shumë se 45 minuta në fitness, mu nuk bëngojnë të aman, ka njerë ka disa klienta që me mujë t'i kësha lanë kreditën, që na motivojnë, na ndimojnë shumë, po 4 ushtrime në okej. Qka duhet të kërë një trener i fitness? Një trener i fitness dhëtë më pasë shumë. Mas pari dhëtë më pasë besim vetë vetën, dhëtë mi kalu gjdo sen. Unë menoj që një trener i fitnessit të ka rolin një prindi ose një mësusit mirë. Treneri më qenë treneri i fitnessit është shumë punë madhe. Nuk përdu me e thonë që të puna jonë, po aty ki shumë familjarët, vinë fëmi që janë prej moshës 14 veçare, vinë njerëz më të vjetër. Zakonisht kove të fundit vinë fitness që dojnë me hekë. Kreditin jam presion, kreditin punojnë, kanë në obligimet në loja. Edhe nëse na nuk jem, që ashtë aftë, mi janë dy mua se mi japë motive për ma vonë. Një trener i fitnessit mendoj që është pasqyra e qytetit ose njerëzve që dojnë mundi mirë, një sportisti. Një pyetje të fundit, i keni edhe 3 fëmijë, do ju preferojnë dënjerët të merret me këtë, që e bëni ju? Djali madh merret me futboll, qika më shkon në gjimnastik, djali vogël veç sot ja ka nisë me luajtë futboll, më shku me bëhë trening. Tash varet nëse dojnë se nëse ti ja preferon ose nëse ti e kush zanë me bo një sanë se besoj që bojnë. Edhe pëse unë menoj që i vogli ka me ushru. Për arsysi se gjdo natë sarën i bëj trening, pasë gruja ja ka lëzën store që i kom bojnë të gjithë ke që ka bo, pëse ka pull, po më duke që të ka lëshun njënë ndorë ma shumë. Menoj që i vogli po i ma dhe atë kushysh, aja do në futbolin, nuk e di. Qika ka njerë mundohet më ushru shka ku jam për arsysi se mësë mja prish babit, po i vogli menoj që ma vonë ka me bo, fitness. Gjen, falimderit shumë që ishe pjesë e misionit. No, falimderit juve, edhe në gjitha mision, ku më thonë, falimderit për krej televizionit që për një me i ka ndimu fitnessit shumë, edhe ju ka ndimu shumë njëzë, ju ka ne atë material, ndoshta ma shumë se gjitha sen, ndoshta motivi ma i madhe një ju televizionit. Falimderit juve, edhe ju kështë atonë kredit që fitnessit do dashtë me anis dje, jo sër. Ushtroni shumë. Okej, falimderit.